Kemi folur edhe për ambicjet e Kosovës në Bashkimin Evropian, në Këshillin e Evropës, për mbështetjen e Slovenisë gjatë lidhjes. Por gjithmonë mund tërheqim edhe vëmendjen për reformat në shtetin e së drejtës dhe për sigurimin e të drejtave themelore të njerëzve. Të gjithë jemi të shqetësuar për rreziqet e sigurisë në Ballkan dhe për këtë duhet të kemi nevojë për një Ballkan perëndimor të fortë dhe Kosovë të fortë. Shumë shpesh kemi folur për marrëdhëniet, për gjendjen në pjesën veriore të Kosovës dhe unë gjithmonë kam thënë që Kosova të ndikoj dhe të përpiqet për normalizimin e marrëdhënieve dhe nuk duhet të bëhet eskalimi i gjendjes andej dhe të filloj negociatat që të flasin për atë në lidhje me propozimin e sponsorizuar të Bashkimit Evropian që e kanë në tavolinë për në lidhje me normalizimin e plot të marrëdhënieve me Serbisë të Kosovës. Kaq shkurtimisht, Slovenia është mikesha e Kosovës, por unë nuk jam vetëm në emrin e ministres jashtme, por mund të them se unë njoh Kosovën dhe i Kosovës do t'i ofrojmë mbështetje për integrimin e Kosovës në çdo lloj mënyre. Në çdo situatë e krizës rrezikon imazhin e shtetit dhe për këtë duhet të mos futemi në këtë. Unë kam dërguar shtetit Kosovës dhe i kam ofruar që të ndihmojnë në lidhje me normalizimin e marrëdhënieve mes shteteve. Siç e dini, Slovenia komplete mbështet dialogun mes Serbisë dhe Prishtinës. Pra mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe gjithmonë flasim kur bëhen gjendje të reja. Në prill do të kemi edhe zgjedhje. Që themi që këto zgjedhje në pjesën veriore duhet jenë të ndershme, të lira, kemi folur edhe në lidhje me komunat serbe. Pra, ne duam që jetët të bëhë sa më e thjesht për njerëzit dhe për këto mund të ndihmojmë, pasi lufta në Ukrainë e ka theksuar mjaft mirë dëshirën dhe pa tjetër që duhet të arrim që Kosova të bëhet sa më shumë stabile dhe të jetë shumë normale në lidhje me marrëdhënien mes njerëzve në region. Kurse atë si që keni parë edhe propozimin e fundit, unë besoj që Kosova do të ulet në tavolinë, do të negocioj, do të flasë në lidhje me normalizimin e marrëdhënieve Serbisë me Kosovën dhe sigurisht këto negociata të bëhen sa më të shpejta. Kosova është jo vetëm e gatshme të finalizoj këtë proces të dialogut, po Kosova është edhe e përgatitur për finalizimin e këti procesit të dialogut. Fatkeqësisht, për Serbinë nuk mund të themi një gjë të tillë. Ju me siguri, ashtu si dhe ne, indiqni edhe media sërbe dhe shihni që presidenti Vučić, ministri jashtëm Dačić, gjdo dit përsërisin tezat e tyre se Kosova nuk kanë për ta njohur as njëherë, që Kosova është një qerdhe terroristës, që Kosova, dëmë thënë, akuza nga më të ndryshmet. Në një atmosferë të tillë, unë e kuptoj që është vështirë të dialogohet, por nuk shoh që ka rrugë tjetër përveç dialogut, momentalisht dialogut në Bruxelles. Jemi të lumtur që kemi përkrahjen e partnerve dhe aleatëve tanë edhe në këtë proces. Ne jemi të gatshëm dhe me shumë gulm kërkojmë që atë çfarë ka thënë BE-ja në gusht të këtij viti, që do të kemi takime të rregullta, që ato takime të fillojnë më në fund. Me qëllim që të mos vazhdojmë të flasim për çështje teknike të vogla minore, të cilat në një moment të caktuar ngrihen në mënyrë artificiale dhe krijohen konflikte, po të fillojmë të flasim rreth zgjidhjes së çështjeve tona bilaterale, gjë që është e domosdoshme. Sa i përket asociacionit, ai i marrën vesh në vitin 2015, nuk e ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese. Kjo qeveria e Republikës Kosovës nuk do të kërkoj rrugica
për të implementuar një asociacion i cili e shkel kushtetutën e vendit tonë. Se cila do tjetë rjedha e bisedave në Bruxelles, në kuadrë të marveshjes finale, se cila do tjenë koncesionet që edhe Serbia do tjetë e gatshme të bëj në raport me të drejtat e minoriteteve në Serbi, e shumë e shumë temat të tjera, mbetet të diskutojnë në kuadrë të dialogut, por asociacione për të cilin palët janë marrë vesh në Bruxelles, po që njëkohësisht janë marrë vesh që ai asociacion të implementohet vetëm pasi të ketë kaluar gjykatën kushtetuese të Republikës Kosovës, ai asociacion nuk mund të implementohet në vendin tonë, sepse e shkel kushtetutën. Është pjesë e procesit të dialogut në të cilin të gjitha tema do të shtrohen, edhe do të shohim se cila do të jetë e rëndësishme që dialogu të filloj më në fund. Dialogu politik të filloj më në fund dhe të filloj me intensitet e jo me takime njëherë në 6 muaj.